Rëndësia e biografisë profetike të Hazretit Muhammedit paqja qofë mbi të në kuptimin edhe për jetimin e islamit. Ummul Qura, Mekka. Në Kur'an, Mekka është përmendur edhe me emrat Ummul Qura, Bekke dhe El Beledul Emin. Mekke dhe Bekke, si fjalë të gjuhës babilonase që do të thonë shtëpi, janë përdorur nga Amalekitët si emrat këtij vendi. Mekka është fqinje me Jemenin në jug, me detin me Zdhe në veri, me gjirin e Basrës në lindje dhe me limanin e detit kuq, Xhide, në perëndim. Në pikën ku priten rrugët që shkojnë në drejtim të Afrikës, Mekka ndodhet në një pozicion shumë përshtatshëm nga ana ekonomike. Pjesa ku është ngritur qyteti quhet Mekka e Brendshme, kurse vendi ku ndodhet qabja quhet El Batha. Hazreti Ibrahimi, paqja Allahu qofë mbi të, nuk pati fëmijë me Sarën. Sareja i dha lirinë skllavës saj, Haxher, dhe martoi me Ibrahimin, paqja Allahu qofë mbi të. Nga kjo martesë erdhi në botë Hazreti Ismaili. Sareja pati shpresuar që kjo dritë të përcillej përmes saj, prandaj u dëshpërua shumë. Ajo i kërkoi Ibrahimit, paqja Allahut qofë mbi të, ta dërgonte Haxherin në një vendbanim tjetër. Dhe Ibrahimi, paqja Allahut qofë mbi të, me urdhër të Allahut, i qoi Haxherin dhe Hazretin Ismailin në Mekë, që atëherë ishte një vend i pabanuar. Atë e udhëzonte Xhebraili. Kur arritën te vendi i quhetur Mekë, Xhebraili i tha: "O Ibrahim, vendose familjen këtu." Hazreti Ibrahimi i tha: "Ky vend nuk është i përshtatshëm as për bujqësi, as për blegtori." Atëherë Xhebraili, paqja Allahu qofë mbi të, i tha kështu: "Po, kështu është. Por këtu nga brezi i birit tënd do të dalë profeti pa shkrim e këndim dhe teuhidi. Fjala më e lartë do të plotësohet me të." Abdullah bin Abbas rrëfen kështu. Ibrahimi i qoi në Mekë nënën tonë, Haxherin, me Ismailin, që ajo e kishte ende në gji dhe i lanën një pemë pranë vendit ku më vonë do të shpërthente ujë i burimit Zemzem. Pranë u vuri një shport plot me hurma dhe një shtambë plot me ujë. Pastaj u kthye për të ikur nga kishte ardhur. Haxheri i bëri za nga pas. "Allahu të urdhëroi të na lësh këtu." Ibrahimi ju përgjigj: "Po." Me një ndjenjë të lartë dorëzimi dhe nënshtrimi, nëna jonë Haxher i tha kështu: "Atëherë Zoti ynë do të na mbrojë, nuk do të na lërë të humbim." Dhe u kthye pranë të birit, Ismailit. Pasi i humbi nga syt Haxherin dhe Ismailin, Ibrahimi hapi duart dhe ju lut kështu Zotit: "Zoti ynë, unë vendosa një pjesë nga brezi im në një luginë që zbën bujqësi, pranë shtëpisë tënde, qabës, me qëllim që të fali namaz ashtu si që duhet. Edhe ti bëj që zemrat e një pjesë e njerëzish të afrohen ndaj tyre dhe furnizoj ata me fruta që ta falenderoj." Ibrahimi, që i la fëmijën e tij të vetëm dhe bashkëshorten në një shkretir pa njeri, bëri këtë lutje të veçantë për ta: "Zoti im, bëje këtë vend një qytet të sigurt, dhe furnizoi njerëzit që u besojnë Allahut dhe ditës së ahiretit me fruta të ndryshme." Dhe Zoti e pranoi lutjen e Hazreti Ibrahimit për besimtarët, dhe pasaj, duke i kërcënuar mohuesit, urdhëroi kështu: "Dhe sa për ata që mohojnë, do t'i bëjnë të përfitojnë për një kohë të shkurtër nga të mirat e kësaj bote, pastaj do t'i hedhë në vuajtjet e xhehenemit, që vendi keq është ai." Me pretekstin e këtyre lutjeve, Allahu i lartë i mbush me dëshuri zemrat e besimtarve që bëjnë haxh dhe umre, dhe shpirtrat gjejnë atje qetësi e prehje. Një shtam me ujë që la Ibrahimi, pra nënës son Haxher dhe Hazreti Ismailit, pashkuar shumë kohë mbaroi. Me shpresën për të gjetur ujë, zonja Haxher vrapoi 7 herë në rrugë mes kodrave Safa dhe Merve. Distanca mes këtyre dy kodrave është afërsisht 400 metra. Zonja Haxher nga një anë vraponte, nga ana tjetër shihte në drejtim të Hazreti Ismailit. Atje s'kishte jo njeri,
po as do një zog që fluturonte, as kund zduke ndo një shenjë jetë. Kur Hazreti Haxhiri unë gjitë në majtë kodrës mërve dë gjoj një zë. Ajo i tha vetës, heshtë, dë gjo. Pasta ju përqëndrua mirë dhe dë gjoj sërisht atë zë. Po, të dë gjovë, po të kesh mundësi në ndihmo. Ju përgjegjë zëri. Pasta i vetë se kur pa që atje ku ndodhë të një burimi zemzem, një engjil por mund të vendin me thembër apo me këra. Më në fundu du ujë, me një gëzim të madhë zonja Haxher, e falenderoj Zotin. Ajo i shkoj me njëherë aty dhe nisi të rëthonte me duar ujën që buronte, duke mbledhur ujë me grusht, nisi ta mbushte shtambën. Kurse ujit i tha, zem, zem, prit, prit. Si pas një rëfimi, sa po Haxheri mbushte grushtin, po aq ujë dilte prap nga burimi. I dërguari i Allahut pa që qofë mbi të ka thonë kështu. Allahu e mëshiroft Haxherin, nanën e Ismailit, po që se ajo do ta linte të lirë zemzemin duke mos e rrethuar ujin, me siguri që zemzemi do të bëjë një burim që rrjedh vazhdimisht. Në të vendbanim të vetmuar, nën e birë vazhdonin jetën vetëm me ujin e zemzemit. Fisi Gjurhum, që po kalonte një ditë andej, vuri re se një zokë ngrije e ulej po në të njëjtin vend. Duke menduar se kjo duhet ishte shenjë jete, dërguan dy vetë aty. Kur të ardhurit pan ujin e zemzemit, i kërkuan leje zonjës Haxher për qëndruar aty. A mund të vendosemi këtu? Zonja Haxher i lejoj me kush që të mos pretendonin për pronësi mbi burimin. Kështu, fisi i pari vendosur në Mekë u bë fisi Gjurhum. Me ko, Meka u zhvillua dhe u shëndrua në një qytet-shtet. Huthat e shprëngulura prej Jemeni u kërkuan leje Gjurhumive për të vendosur aty. Me që nuk ju pranua kërkesa, luftuan kundër Gjurhumive dhe shtin në dorë qytetin në vitin 207 të erëson. Me që në këtë luft, të bitë Ismail që ndruan të panshëm, nuk u preken nga Huthat. Huthat sunduan në Mekë për një kohë të gjatë. Me ko u larguan në mas të madhe nga feja e Ibrahimit, dhe duke siguruar për hapjen e idhujtaris, i shtyr njerëzit në rrugë të shtrembër. Ata ngritën një statuj që e quetën Hubel dhe filluan t'i faleshin. Pastaj kureshët që ishin brezi i Hazreti Ismailit, u forcuan dhe nën prisin e Kusajt, në vitin 440, i përzun Huthat nga qyteti. Kusaj ngriti kuvendin e quetur Darun Nedve, që funksiononte si parlamenti i qytetit shtet të Mekës, dhe krijoi institucione për administrimin e bashkësisë dhe kryerjen e detyrave fetare. Detyra të tilla si kryesimi i Darun Nedve, mbajtje e flamurit luftës, kiade, shërbimet e qabes, gjidane, hijabe, dhënja uje haxhinjve, sikaje, dhe dhënje ushqim haxhinjve nga të ardhurat e mbledhura me anë të taksave të tatimeve, ridane, kryeshin personalisht nga Kusaj. Kur do të vdiste, e la me porosi që këto detyra të kryeshin nga dy prej katër djemve të ti, Abdud Dar dhe Abdi Menaf. Këto detyra kalonin nga baba të biri. Të gjithë banorët e Mekës që kishin mbushur moshën 40 vjeç, mund të mernin pjesë në mbledhjet e kuvendit. Mirë po ishte bërë si regull që në këto mbledhje të mos duke i kush tjetër veç krye familjarve dhe kryetarve të fiseve. Dhe sa e çuditshme është që pas një kohë të gjatë, kjo Darun Nedve u bë skenë mbledhjeve të organizuara për të penguar ftesën e të dërguarit Allahut, paqja qoftë mbi të. Darun Nedve, si dhe Nadi, ku do të mbaheshin mbledhjet lokale, ishin mjedise ku jo vetëm mereshin vendime politike dhe ushtarake, por edhe zhvilloheshin veprimtarit shoqërore. Me gjithë se e pranonin Allahun si krijuesi në çdo gjëje, mushrikët dhe politeistët e Mekës në shumë çështje njihnin si partner të tij idhujt. Me që terreni Mekës nuk ishte i përshtatshëm për bujqësi, popullësia që jetonte aty e siguronte jetesën me tregti. Prandaj, në gadishullin arabik, Meka zinte një pozitë qëndrore me rëndësi edhe për nga feja, edhe për nga tregtia. Veprimtaria tregtare në Mekë vazhdonte dimër e verë.
Udhimet e verës bëheshin në anën e Siris, kurse udhimet e dimrit në anën e Jemenit. Mallrat transportoheshin me deve të organizuara në karvane dhe disa herë numri i deveve arrinte në 2500. Karvanet tregtare kishin rëndësi aq të madhe për Mekën, saqë Allahu i Lartë, duke i ftuar Qureshët në besim dhe adhurim, u përmend këtë dhunti të posaçme. Dhe le ta adhurojmë Zotin e kësaj shtëpie, Kabes, i cili u ka dhënë mundësi të udhtojnë dimrit e verës, që u shqen dhe i siguron prej çdo frike. Ndërkohë që në gadishullin arabik, ku mungonte sundimi politik dhe zotronte konfuzioni, ishte shumë e vështirë të kryeshin në garanci këto lloj iniciativësh ekonomike. Në muajt e ndaluar kjo garanci siguroi në mënyrë të plotë. Vërejt se Meka kishte një pozitë të veçantë edhe në këtë specifik, ndërsa për të gjitha panajiret e tjera, vetëm muaj Recep pranoi i ndaluar. Meka ishte e mbrojtur plot 4 muaj që quheshin Eshhurul Hurum. Veç kësaj, institucioni i quajtur Basel dhe mallrat e disa familjeve mekase ishin marrë në mbrojtje gjatë 8 muajve me radhë. Në rrethinat e Mekës organizoheshin panajiret Ukaz, Mejenne dhe Dhul Mejaz. Këto panajire të ngritura në kohën e haxhit, që ishte adhurimi, dhe në periudhën pagane para islamike, mbusheshin me një numër të madh njerëzish. Me rastin e këtyre panajireve, jeta tregtare pasuroi dhe tregtarët Mekës siguronin fitime të bollshme. Pozita gjeografike e Mekës pati të rrequr vëmendjen e shteteve përreth që në kohët hershme. Ajo kishte rëndësi të madhe edhe se ishte vendi ku ndodhej tempulli i quajtur Beitullah, shtëpia e Allahut. Pavarësisht nga shumë iniciativa të marra nga shtetet fqinj për ta pushtuar Mekën, ajo nuk qe pushtuar dot edhe pati ruetur pavarësinë gjatë gjithë historisë. Edhe Bizantët patën bërë përpjekje të vazhdueshme për të vendosur pushtet mbi Mekën, por s'patën pasur sukses.